edhe mu shkaj një pjesë e jetës në gërbet, bo. Shkaj trit në gërbet, bo. Tu mënu me bo diqka, po. Vallohi sen. Sen s'kisht bo për i gërbeti. Plesnija vjen. Ti pëse që shna ka orë neve plesnija? Që kjoja, ko me të gjithë edhe ty. Kë t'i shkon këtu në katon, kisht ne gjithë, sa qika ka nej këtu, i shmartu moti. E që besa, ja kom palon edhe fjallet. Që ku me të këqyri dhe ku me të ratu, që shëm mas miri. Ta është edhe mërzia e babës e nonës që smëjtën me më po mu nuse. Edhe mërzia që pilo këta tre vlasni vetë. Edhe ti, do është më martu, do është më dalë fistuj. E vlasnia i marrë në gratë e veta. Ah, maj nonë, halot ti ishave tua, ju vjen era jukte. E kom mirë, dukatë. E i shala zote e bon rahat, qysh është mirë e mas mirë. Gëm mirë që po të thëmë, se edhe mu mu ka mu shpija o burë. Edhe unë e këm reja, e besa mesa edhe nipa. Ali e kësh pas dosht ta nipa tunë, jetima milon më rritë ndurë të hujë. Qysh të unë jo, unë e qashtu veprej. Vesh këm qaf, kur të vi me pas dherën qelë të jo, mi pas shnësh e mirë vlaznit e mi.